Gjesi Gane. Gane. Ku je hyp ashtu më i Gane. S'po të ndëgjoj. Ne s'po të ndëgjoj. Shpresoj të në transmitim të dëgjohemi, por momentalisht në studio nuk e kemi Gane. Që na e pamundson pastaj edhe komunikimin me të. Apo na dëgjon ti Gane? Shpresoj të provojmë me mikrofonin nëse e ke. Është në shumë. Okay. Tila probleme. Ne e pam që lartë është hyp. Të natyrshme. Ndoshta nga lartësia e ka. Lartësia e ka humbur valë. Në fakt vizuash me shenjën e kundërta. Ja, gjithmonë kur je lart shkëputesh me rrjetin toksor, domethënë që merr. Kto valët radiolidhe çysh funksionojnë? Në aeroplan nuk funksionon. Ka, po, ke i dykun 8.000 metra. 8.000 metra. Hajde, provojmë edhe njerë. Apo na dëgjon tash Gane? A, tash shumë mirë, Gane. Perfekt. Thashe, a mund të me vazhdo akum? Po, thash ke hyp, po nëse mund është me vazhdo se ke hyp, lartë nuk e di në fakt në qka ke hyp, po duke të kosha rrezik. Hajtë të regoja se mbaroj gjithdeti, të regoja se ku ke hyp. Jemi në lagjën veternik, me kërkes shikuze për të cilë gjithmonë pamje sa më të bukra për shikuze, si tam përveç informacionit të rrath motit dhe ngjarjeve të ditës. Smogo, ose një mjegullë. Mbrapa jush, sigurisht që më t'i vivranët, por edhe smogu e bënd vetën. Po, sot të kemi më të kryesisht të vranët, vende edhe me riga të dopta të shiut. Temperaturat minimale gjatë ditës do të jenë ndërmjet 2 dhe 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës do të jenë ndërmjet 8 dhe 10 gradë Celsius. Për gjitha ta, kemi një lajmë të mirë për Gjevdetin dhe gjitha ta që përqenjë vikendit me shi, pra shije që gjatë vikendit të ketë edhe reshje shiju, por edhe ullje të temperatura, veçanarish ditën e djelë. Gjevdeti është... Po me shi, po e, për mu përqenjë koha me shi, po, normalisht. Është e vërtet. Se vendova që veç mu po përqenjë koha me shi, është frimzim poetik koha me shi. Kur ke kohë, ke kohë, kur ke kohë, i varfone. Danet, përqenjë të koha me shi, moti me shi? Ashtë nuk është që ka ndë një rëndësi shumë të madhe, ta është duke pas parasysh fëmijët, janë gjatë gjithë kohës me ta, edhe nuk është që është me djela po me shi, nuk ka ndë një rëndësi të madhe. Dikun të mund të izolohë, në kuptimin atyre që të luaj me lodra sa ma shumë edhe ti tjesh, pa ndë e qëtë për ndoshta për pini kafe. Mirë është edhe koha me shi, se jo. Mirë, vazhdojmë me temperaturat në përqendrat kryesore të vendit. Fillojmë me Prishtinën, ku temperatura minimale gjatë ditës së sotme do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa maksimale gjatë ditës do të jetë 10 gradë Celsius. E njëjtë do të jetë edhe në qytetin e Pejës, pra 3 gradë Celsius minimale dhe 10 gradë Celsius maksimale. Vazhdojmë me qytetin e Prizrenit, ku temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa maksimale janë 10 gradë Celsius. E njëjtë edhe në qytetin e Gjakovës, pra 4 gradë Celsius minimale dhe 10 gradë Celsius maksimale. Vazhdojmë tutje në qytetin e Ferizajt, ku temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius dhe maksimale 10 gradë Celsius. E njëjtë edhe në qytetin e Gjilanit, pra temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius dhe maksimale 10 gradë Celsius. Dhe krejt në fund kemi qytetin e Mitrovicës, ku temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius dhe maksimale 10 gradë Celsius. Pra këto ishin të gjitha sa i përket motit, nëse nuk keni ndonjë pyetje shtesë. Motit nuk e di, a është ftohtë, a duket që është ftohtë në fakt? Po të ja fletin, që fletin në të këpo më duke da? Jo, po ku ka hypa jo, në po flasë me një person që ka hypë lartë në fakt, vetëm nik. Po komunikacionis po duket që është ingarkuar, të pakten në këtë ko? Apo nuk po duket mirë shumë nga këj pozicion? Shkon duke ushtuar intenziteti i veturave në rrugën të uskaj që i kemi rruga e veterniku që është e njomi të gjithë, që është kryesisht e ngarkuar me vetura. E vërtet. Ftoft, nuk është shumë ftoft, këm duke të kjo që është jatë ftoft, pak është edhe individuale, ndërsa dhe nga mënyra se si vishemi ne, për shamë gentritit ashme vetëm ka aktivizu kamerën edhe ka shku në vetur për ngrohët. Gentit, në? Po, gentit. Atër gentit, ti thuaj gentit ta zgjëroj kuadrin, pamjen, që duket më shumë. Gentrit, kemi kërkes nga dy prezentus në studio që ta zgjërosh kuadrin se duan të shonë më shumë pamjet të qytetit. Nëse kjo është e mundshme, normalisht. Po, kush, a e poftu, a po ngrinë ka. Gentit ka shku më nëzhe ati. Hajde. Është pamjet të ashti, aja që e keni kërku? Perfekt. Po, perfekt, shumë mirë. Në pak, mirë, po duket dikut 300-400 metra ma shumë, pas taj po pëllën si tëmë, si smogë, si
se jo bashkë mirë. Si gjithmonë RTK-ja është në maj, në top, lart është. Atë në posë në shumë atë mirë. Kemi edhe ngjarje tjera, Ganimete sot, paralajmëruara për sot? Po, po, kemi edhe ngjarjet e ditës, ku vendi i Republikës së Kosovës vazhdon sot seancën plenare nga ora 13. Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit organizon ditën e dytë të punimeve të konferences ndërkombëtare Arkeologjia e Ballkanit ora 9:30. Në kuadër të ditës së kujtimit të viktimave të trafikut rrugor, Asociacioni Kosovar i Motorizimit organizon tryezë me tema Drejtësia për aksidentet në Kosovë. Kjo ngjarje zhvillohet në ora 10. Ngjarja tjetër, Instituti Demokratik i Kosovës mban tryezën e diskutimit Monumentumi i ri në raportet Kosovë-Serbi, cila është rruga përpara. Në një bashkëbisedim të hapur me përfaqësues politik dhe pjesëtarë të shoqërisë civile nga organizata shqiptare e serbe, si dhe me pjesëmarrës nga misioni ndërkombëtar. Kjo ngjarje pra zhvillohet në ora 10. Kemi edhe ngjarjen tjetër e cila zhvillohet në ora 11, qendra ditore për fëmijët në situatë rruge në Prishtinë organizon një program me aktivitete me rastin e ditës botërore të të drejtave të fëmijëve me motën le të dëgjojmë botën. Le të dëgjoj bota, dëshirat dhe kërkesat tona. Fëmijët e kësaj qendre do të bëjnë thirrje për gjithë përfshirje. Kjo ngjarje pra zhvillohet në sallën e kuqe të Pallatit të Rinisë në ora 11. Dhe krejt në fund e kemi edhe një ngjarje që zhvillohet në qytetin e Podujevës. Organizata OAKTIV organizon lansimin e projektit Ec me këmbët e tyre. Pra, këto ishin disa nga ngjarjet e ditës së sotme. Sigurisht të përmbledhura do të mund të gjejmë edhe në edicionet tona informative, kemi edhe të tjera ngjarje, sigurisht në komunat ndryshme të vendit. Por atë që ka vreta është përkundër, po them të motë edhe një, përkundër mjegullës edhe natyrisht lagështisë që mund ta kemi në mëngjes, rruga ishte e thatë. Arë është të që është, ja lepson në zitë vetëm nga Prishtina, por në redaksin tonë kemi edhe kolegë të cilët vinë nga qytetet tjera, të cilët të reguan se mëngjesi ishte me mjegull, veçanërisht nga Ferizaj duka rrugës për Prishtinë, kishte mjegull, por Prishtina si duket më pak kësaj rade. Mirë shumë Ganimete, falënderi shumë për këtë paraqitje, në fakt e bërë një përmbledhje shumë të mirë, të gjithë të asaj që ne presim nga ju, normalisht në të mëngjes, në motit një atmosferë nga Emi Maja e Prishtinës, po, definitivisht. Si edhe për ngjarjet e ditës. Shumë falënderit. Falënderit, Gane.